السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Mesihu premtuar selam ka përshkruar sakrificat dhe pozitën e lartë të sahabëve të Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe bekimet e Zotit ndaj tyre me këto fjalë. Ai shkruan: Hazret Abu Bekri radhiyallahu anhu dha gjithçka që i përkiste nga pasuria në rrugën e Zotit. Ai kishte mbetur vetëm me një batanie, por Zoti e shpërbleu pa mas. Ai e bëri mbret për mbar Arabin. Përmes tij Zoti i dha Islamit në frymë të re, e bëri Abu Bekrin radhiyallahu anhu mbizotrues ndaj arabëve kryengritës dhe i dha aq shumë mbarësi dhe epërsi që askush nuk ishte imagjinuar. Sinqeriteti, besnikëria, përullësia dhe dëmshuria e tyre janë shembullore për çdo musliman. Jeta e sahabëve është kaq e shkëlqyer që shembulli i tyre nuk mund të gjendet në ndjekësit e asnjë profeti tjetër. Me të vërtet, derisa njeriu nuk paraqitet në oborin e Zotit, duke shkëputur tërësisht nga dëshirat dhe interesat vetjake, ai nuk përfiton asgjë. Madje e shpije veten në humbje. Por, kur ndahet nga të gjitha dëshirat dhe qëllimet vetjake dhe gjunjëzohet te pragu i Zotit, duke qenë i zbrazur materialisht, por i pastër shpirtërisht, atë e bekon Zoti dhe i plotëson çdo nevojë. Megjithatë, kjo kërkon që robi të jetë i gatshëm për të flijuar në rrugën e Zotit dhe të pranojë trimërisht çdo poshtërsi dhe humbje për hir të tij. Pastaj Hazret Mesihu premtuar selam vijon duke shkruar, ai thot: Shiko, kjo botë është kalimtare dhe askush nuk ka fituar përjetësi këtu. Megjithatë, kënaqësitë e saj i ndjejnë vetëm ata që ja kanë kthyer shpinën për hir të Zotit. Prandaj robi që përparon në afërsinë me Zotin
i shtohet fama edhe në këtë botë. Ndërkohë, të tjerët bëjnë çmos për të fituar një titull, për të zënë një karrige pranë njerëzve të oborrit apo shtresave të larta. Ai që gatitet për të sakrifikuar dhe për të humbur çdo gjë për hir të Zotit, fiton nderim dhe respekt nga gjithë secili dhe jepet një famë e posaçme. Hazrat Masih premtullahi selam në këtë kuvend gjithashtu tha, ai u shpreh që njeriu që humbet sadopak për hir të pushteteve toksore fiton nderim dhe vlerësime të posaçme. Mirpo, nëse robi sakrifikon diçka për hir të Zotit, a nuk do të shpërblehet për ti? Me të vërtetë, robërit e tillë nuk vdesin derisa të shpërblehen disa herë më tepër se sa kishin dhënë në rrugën e Zotit. Zoti nuk mban borxh për askujt, por mjerisht rral janë ata që e kanë zbuluar këtë realitet. Shembujt e sinqeritetit dhe besnikërisë, të përullësisë dhe mirdashjes së sahabëve janë aq madhështore sa që i ngjallin pafund çudi njerëzit. Fuqia mbreslëndse e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam jo vetëm që u ndryshoi kryekëput kahjen e dashurisë, por u lartësoi shkallën e dashurisë që nuk e kishin njohur më parë bota. Jeta e sahabëve shkëlqen me këto tipare të jashtëzakonshme. Sot dua të ndaj me ju disa shembuj nga jeta e sahabëve që tregojnë se ata ja kishin nënshtruar veten e tyre pëlqimit të Allahut. Hazret Abad bin Beshiri radhiyallahu anhu ishte një sahab Medinas. Ai kishte rënë shahid në lulen e rinis në moshën 35 vjeçare. Hazret Aisha radhiyallahu anha ka rrëfyer një ngjarje që tregon për kushtimin e tij ndaj adhurimit të Allahut dhe dashurisë ndaj leximit të Kuranit famlar. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam zgjohej herët për namazin e tahajjudit. Një natë kur u zgjua ai për të falur, dëgjoi tingujt e Kuranit nga drejtimi i xhamis. Pra dëgjoi tingujt e Kuranit që vinin nga drejtimi i xhamis. Ai pyeti Aishën, a mos është ky zëri i Abadit? Aisha radhiyallahu anha u përgjigj që edhe asaj i duke zëri i tij. Profeti alayhis salam u lut për të dhe tha: O Allah, mëshiroje Abadin. Sa të lumtur ishin këta njerëz që gjallëronin netët e tyre në adhurimin e Zotit dhe në këndimin e Kuranit famlart. Dhe kështu ata përfitonin drejt për drejt nga lutjet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata zgjoheshin herët për të fituar pëlqimin e Zotit dhe i përgjëroheshin për mëshirë. Në bazë të një ëndre, Hazrat Abadi radhiyallahu anhu ishte i bindur se do të binte dëshmor. Hazrat Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu ka rrëfyer një ngjarje që Abadi radhiyallahu anhu kishte parë në ëndër që ishte hapur qielli dhe ai kishte hyrë brenda tij. Sa hyri brenda në qiell, ai u mbyll sërish. Kjo ëndër e bindi atë
që Zoti do të jepte shkallën e dëshmorit. Në betejën e Yemamas, duke luftuar trimërisht, ai kishte rënë dëshmor. Dhe kështu ishte plotësuar dhe ishte përmbushur ëndra e tij. Toga këmbësore e ansarve ku bënte pjesë Aze Abadi radhiyallahu anhu theu ushtrinë armike. Mirë po ai vetë u martirizua në këtë përpjekje. Ebu Saidi radhiyallahu anhu ka thënë që ai kishte marrë aq shumë plagë në luftë saqë nuk arrinim dot t'i aninim fytyrën, dhe ai u identifikua vetëm pas zbulimit të një shenjë në trup. Historia e Islamit na mëson për një sahab tjetër që quhej Hiram bin Manhan radhiyallahu anhu. Ky djalosh shquhej sepse u mësonte Kur'anin të rinjve të tjerë. Ai gjithmonë u shërbente njerëzve të varfër dhe sahabëve që jetonin në xhaminë e Profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe të cilat njiheshin si ashabu sufa. Njëherë erdhi një grup nga fisi Beni Amir dhe i kërkoi Profetit disa musliman që t'u mësonin fenë islame. Ata faktikisht kishin kurdisur një intrigë kundër muslimanëve. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha që nuhas rrezikun nga ju. Ndruaj që njerëzit tuaj të sillen të lashë njerëzve të mi. Kryetari i fisit, që nuk e kishte pranuar Islamin, u shpreh që unë hyj dorëzan për këtë. Këta që të gjithë do të jenë në mbrojtjen time. Pra mori përsipër sigurinë dhe mbrojtjen e të gjithë muslimanëve që do të shkonin në fisin e tij për të predikuar Islamin dhe mesazhin e Islamit. Duke dëgjuar fjalët e tij, Profeti sallallahu alaihi wasallam zgjodhi një grup muslimanësh dhe caktoi Hazret Hiramin radhiyallahu anhu si kryetari i tyre. Kur këta mbritën, pra grupi muslimanëve briti në tepusi Mauna, Hazret Hirami radhiyallahu anhu parandjeu rrezikun. Mirësia që e bënin për sy e faqe paralajmëronte për djallëzinë që kishin fshehur në shpirt. Prandaj Hazret Hirami radhiyallahu anhu i drejtua muslimanëve të tjerë dhe i porositi që të prisnin atje. Ai u tha që nuk ishte arsyeshme që të gjithë të shkonin bashkërisht, sepse në rast sulmi të pabes, ata mund të rrethoheshin shumë lehtë dhe mund të pasonin humbje të rëndë. Ai i porositi që ata të qëndronin atje, nëse nuk ndodh diçka e keqe, edhe ata mund t'i bashkoheshin Hiramit radhiyallahu anhu, për ndryshe le të gjykonin sipas rrethanave, ose të ktheheshin mbrapsht, ose të luftonin me ta. Duke thënë këto fjalë, Hazret Hiram bin Melhani radhiyallahu anhu bashkë me një shok tjetër ju afruan kryetarit të fisit. Pra shkuan drejt tij dhe ju afruan. Në kohën kur Hazret Hirami radhiyallahu anhu fliste me kryetarin e fisit, ai, pra kryetari i fisit, i bëri me shenje dikujt që erdhi nga mbrapa dhe i nguli shtiz në qafë. Hazret Hiramit ju der gjaku rrëkeje nga sulmi i pabes. Ai vuri dorën mbi plak dhe tha: Allahu Akbar, fustu bi rabbil Kaaba. Allahu është më i madhi, pasha Zotin e Qabes, fitova. Pastaj u martirizua pabesisht edhe shoku i tij që e shoqëronte. Pas këtyre vrasjeve u martirizuan barbarisht edhe 70 hafiz të tjerë. Kur po vriteshin tradhtish, ata po luteshin: O Allah, pranoje sakrificat tona dhe lajmëroj profetin për gjendjen tonë. Hazret Gjibrili a.s. ja përsoli profetit
selamin e këtyre martirëve dhe ja tregoi atë që kishte ndodhur. Martirizimi i 70 sahabëve ishte një ngjarje të jetë rënd që i kishte brengosur thellë profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai njoftoi muslimanët të tjerë për këtë ngjarje dhe i quajti një sakrificë madhështore. Profeti sallallahu alaihi wasallam u lut 30 ditë rresht kundër këtyre fisëve dhe i kërkoi Zotit ndëshkimin e tyre. Hazret Mesiu premtullahi selam, duke vlerësuar dashurinë dhe besnikërinë e sahabëve dhe duke nderuar sakrificat e tyre vetmuese, ka shkruar: ai thot, dashuria është një ndjenjë e fuqishme që mund të nxjisë njeriu për të bërë çdo gjë. Kur ai bie në dashuri me dikë, mund të shkel çdo kufi për hir të dashurës së tij. Njëherë një vajzë u dashurua me dikë, të afërmit e saj e mundonin dhe e torturonin. Ata e lëndonin dhe i shkaktonin sfilitje të rënda, por ajo duronte çdo vuajtje dhe thoshte se ato i jepnin kënaqësi. Nëse ndjenja e rrymit të pëlqimit dhe dashuria që buron nga shturja dhe rënja morale ka fuqinë për të ngjallur kënaqësinë pas çdo mundimi dhe vuajtje, atëherë imagjinoni se çfarë ndjenjash, qetësie dhe lumturie mund të përjetojë i dashuri i Zotit, që i nënshtrohet pragut të tij dhe heq besnikërisht çdo vuajtje në këtë dashuri. Hidhini një sy jetës së sahabëve, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Ata përballuan vuajtjet sfilitëse në Mekë. Disa prej tyre u robëruan me dhunë dhe hoqën tortura të rënda. Jo vetëm burrat, por edhe gratë i nënshtroheshin shtypjes aq mizorisht dhe barbarisht, që edhe sot nëse i sillim ndërmend ato vuajtje në zënë të dridhurat. Ata fare lehtë mund të ishin pajetuar me kundërshtarët Mekës, derisa kishin lidhje gjaku me ta, dhe kështu do të gëzoni respekt për tyre. Por çfarë i nxiti ata për të qëndruar heroikisht përballë vorbullës së mundimeve dhe kundërshtimeve? Ai ishte i njëjti burim kënaqësie dhe lumturie që dilte nga shpirti i tyre për shkak të lidhjes së tyre me të vërtetën. Hazret Mesiu premtullahi selam, duke i referuar kësaj ngjarjeje në një vend tjetër, ka shkruar, ai thot, është përmendur që një sahabiu, kur ja prend dorën, ai u shpreh se tashmë po marr abdes. Kur ja thernin kokën, ai i dha shpirt duke thënë që po binte në sejdë. Ai ishte lutur që Zoti të njoftonte profetin sallallahu alajhi wasallam për këtë ngjarje. I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam ndodhe në Medinë kur Xhibrili alayhis salam i u paraqit. Ai e përshëndeti me selam dhe lajmëroi për këtë ngjarje të rëndë. Pas kësaj lumturie që robi përjeton në praninë e Zotit, ai nuk druhet as nga një vdekje e rëndë. Kur ai sahab deklaroi se pasha Zotin e Qabes, kam triumfuar, në atë çast ai kishte arritur kulmin e dashurisë. Prandaj, për një besimtar, fatkeqësitë më të rënda bëhen të lehta. Me të vërtet, besimtari dallohet nga të tjerët, sepse ai gjithmonë është i gatshëm për të flijuar. Kur kërcënohet dikush për të bërë krishter apo për të vrarë, duhet parë se çfarë i thot ndërgjegjja. Ai pranon vdekjen apo pranon për të bërë krishter? Nëse pranon dhe parapëlqen vdekjen,
atëherë që nga besimtari, për ndryshe është mohues. Fatkeqësitë që bien mbi besimtarët përmbahen edhe kënaqësi. Po të mos ishin kënaqësi këto sprova, përse do të zgjate të dërguarve aq shumë vajtje dhe kaq shumë shtjella e vështirësive? Fuqia shpirtërore të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte ngjallur sahabëve një frymë të tillë që edhe ata dhanë edhe shpirt duke thënë pasha Zotin e Qabes fituam. Këta njerëz bënin vepra të mira dhe ishin viktimë të mizorisë. Ata luftonin kundër tiranisë, por kur nuk sileshin me mizori. Hazret Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu ishte një sahab ansari, pra ai ishte i Medinës. Para se të nisën në luftën e Uhudit, ai u drejtua djalit të tij dhe tha: "Sa pari do të martirizohem unë." Pra duket sikur kishte parë një ëndër ose ishte njoftuar nga Zoti që ai do të martirizohej në këtë luftë. Pra ai u drejtua djalit të tij dhe i tha që ai do të martirizohej në këtë luftë. Prandaj kujdesu për motrat e tua pas meje. Kë marr borxh nga një hebre, shlyejani borxhin nga të ardhurat e hurmave. Ky është niveli i druajtjes, sinqeritetit, përmbushjes së detyrave dhe besnikërisë këtyre ndaj Allahut. Ai po nisej për luftë, por nuk e tremte vdekja. Madje nga zëllëhe se do të bjerë dëshmor. Ai nuk shqetësohej as për vajzat e tij, madje i mbështeti vetëm te Zoti. Porositi që djali të kujdesej për to, si më i madh i familjes. Ai shqetësohej për borxhin që kishte marrë, prandaj la amanet që ai të shlyej borxhi të shlyej nga të ardhurat e hurmave. Pra nuk deshi të rëndoi djalin e tij për detyrimet e tij financiare. Madje e bëri të qartë se mund të merrte pjesë nga trashëgimia vetëm pas shlyerjes së borxhit. Allahu pranoi sakrificën e Abdullahut radhiyallahu anhu. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjeti djalin e tij të pikëlluar pas martirizimit të Atit, ai e ngushëlloi duke thënë: "Dua të japni müjde." Kur shpirti i babait tënd ju paraqit Zotit dhe u ul përballë tij, Zoti i tha: "Kërko çfarë të do zemra dhe unë do ta plotësoj dëshirën tënde." Hazret Abdullah radhiyallahu anhu ju përgjigj: "O Allah, unë si të kërkoj ty diçka kur unë nuk kam përmbushur detyrat e mia ndaj teje. Është vetëm mirësia dhe mëshira jote, ndryshe unë nuk meritoj asgjë. Por nëse më pyet për dëshirën, unë dua që të më kthesh në botë dhe të luftoj bashkë me të dërguarin tënd dhe të bie dëshmor edhe një herë." Allahu i përgjigj se unë kam vendosur që ati që ja marr shpirtin një herë nuk e kthe sërish në dunja. Historia e Islamit na tregon edhe për sakrificën e Hazrat Amru bin Jamuhut radhiyallahu anhu. Ai ecte duke çaluar për shkak të këmbëve të sëmura. Djemtë e tij nuk e lanë të merrte pjesë në luftën e Bedrit për shkak të këtij shqetësimi, për shkak të dhimbjes që kishte në këmbë. Në luftën e Uhudit, kur armiku sulmoi befasisht kampin e muslimanëve, ai u tha djemve që të tij
dhe u tha që bëni si të doni, unë do të shkoj patjetër në luftë. Ai shkoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tha që djemtë e tij nuk duan që ai të merrte pjesë në luftë, ndërsa ai donte të bashkohej me ta në këtë xhihad. Dhe ai tha, pasha Allahun, jam i bindur që ai do të më plotësoj dëshirën dhe do të më mundësoj të vdes si dëshmor e të hyj në xhenet me këmbët e cëmur. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha që edhe pse nuk i obligohej pjesëmarrja në këtë luftë për shkak të gjymtimit e tij trupor, por nëse kishte dëshirë, ai mund të merrte pjesë në këtë luftë. Profeti u tha edhe djemve të tij që të mos pengonin. Hazret Amru luftoi si trim dhe gjithnjë lute që o Allah, më mundëso të vdes si dëshmor e të mos kthehem në shtëpi si dështuar dhe i humbur. Zoti ja plotësoi dëshirën dhe ai u martirizua në fushbetejën e Uhudit. Secili nga sahabat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam gjendi në shkallën më të lartë të besimit dhe bindjes. Ata kishin ushqyer shpirtin me devotshmëri, besnikëri dhe ndjenjat vetmohuese për hir të Zotit. Nuk i tremte asnjë sakrificë në rrugën e Zotit. Hazret Abu Talha radhiyallahu anhu ishte një shëgjetar i Zoti. Ai ishte një sahab Medinas, pra i përkiste grupit të ensarve. Ai kishte treguar veprat e trimërisë me harkun e tij në luftën e Bedrit. Profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam kishte porositur për t'i dhënë sa më shumë shëgjeta Abu Talhait radhiyallahu anhu, sepse ai qëllonte me shpejtësi dhe saktësi. Në luftën e Uhudit ai qëndroi para profetit sallallahu alaihi wasallam si një mburoje për të pritur çdo shëgjet që drejtohej nga ai. Dhe ai në këtë mënyrë priste çdo shëgjet me dorën e tij. Hazret Abu Talha radhiyallahu anhu ishte ensar pra Medinës dhe tregoi trimërinë e tij duke qëndruar burrisht para profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte luftëtar i pafrikshëm që parapëlqente të qëndronte në pozita më sfiduese dhe më të rrezikshme të luftës. Këtu duhet të sqaroj që muslimanët kur nuk nxitën luftën, por kur u sulmuan nga një armik i cili me çdo kush donte të zhdukte Islamin, ata bën luftë mbrojtëse për vendosjen e paqes dhe zhdukjen e tiranisë. Ata kur nuk u larguan nga fushbeteja si burrat sak, por duke synuar pëlqimin e Zotit, përdoren çdo aftësi dhe treguan trimërinë legjendare. Hazret Mesih premtullahi selam ka shkruar, ai thotë: kur Zoti cakton diçka, ajo ndodh patjetër. Mjetet nuk luajnë asnjë rol në këtë caktim. Allah ka treguar që duke ndjekur rrugën time mund të fitoni sesare të shumta. Nëse dikush vepron me ndërgjegje të pastër, i bashkohet vullneti i Zotit. Pra e mbështet vullneti i Zotit. Nëse njeriu vuan nga ndonjë sëmundje, Zoti e shëron atë tërësisht. Studioni jetën e sahabëve. Studioni jetën e sahabëve sepse tek ata mund të gjeni shembullin e të gjithë profetëve. Zotit i pëlqejnë vetëm veprat, dhe sahabët e vërtetuan këtë duke u flijuar si bagëti. Koncepti i profetësisë ekzistonte qysh prej Ademit alayhis salam, por njerëzit e thjesht nuk e kuptonin dot. Por sahabët me shkëlqimin e tyre manifestuan
sinqeritetin dhe besnikërinë e të gjithë profetëve. Askush nuk ja theu besën Musait alayhis salam, por dishepuet e tradhtuan Jezusin për 30 rupi. Kurani famlar na tregon se ata kishin dyshime rreth tij, prandaj kërkuan një sofër për e qielli dhe dëshmuan vënalemun qad sadaqtana. Domethënë tashmë kemi mësuar që kishte thënë të vërtetën. Pra qëllimi i tyre ishte të zbulonin a ishte i vërtet apo gënjeshtar. Kjo tregon që para zbritjes së sofrës ata nuk ishin në gjendje të gjykonin vërtetësinë e Isait alayhis salam. Nuk mund të gjejmë tjetër kënd shembullin e jetës së tyre plot mundime dhe sfilitje. Grupi i sahabëve ishte i jashtëzakonshëm. Jeta e tyre ishte shembullore dhe lavdishme. Dhe zemrat u ishin mbushur me besim. Në të vërtetë, kur njeriu fillon të besojë, ai fillimisht sakrifikon parat dhe kur përparon në bindje dëshiron të sakrifikojë edhe jetën për hir të Zotit. Bindja e tyre ndaj Zotit përmes ndikimit shpirtëror të profetit sallallahu alaihi wasallam rrite gjithnjë e më shumë. Edhe në punët e përditshme, ata dëshmuan besnikërinë e tyre ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazret Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu gjithmonë kërkonte mundësinë për të shprehur profetit sallallahu alaihi wasallam ndjenjat e dashurisë. Njëherë ai i dërgoi profetit sallallahu alaihi wasallam një ëmbëlsirë që ai kishin bërë në shtëpi përmes djalit të tij Jabiri radhiyallahu anhu. Kur u kthye Jabiri nga shtëpia e profetit sallallahu alaihi wasallam duke i dhënë ëmbëlsirë, Hazrat Abdullahu e pyeti atë se çfarë kishte thënë profeti. Jabiri radhiyallahu anhu tha që profeti më pyeti se a kisha sjell mish. Abdullah bin Amru e kuptoi menjëherë se profeti sallallahu alaihi wasallam kishte dëshirë për të ngrënë mish. Ai menjëherë theri një dhi dhe i dërgoi mish të pjekur profetit sallallahu alaihi wasallam. Duke marrë këtë dhuratë, profeti sallallahu alaihi wasallam ishte lutur për familjen e Abdullahut. Fillimisht sahabët hasnin vështirësi të mëdha për të përquar mesazhin e Islamit tek të afërmit të tyre. Nëse djali kishte pranuar Islamin, babai e mohonte. Nëse vetëm një antar kthehej në Islam, ai duhet të përballonte kundërshtimin e gjithë familjes, të cilat e ngacmonin në lloj mënyrash. Pra, nëse vetëm një antar kthehej në Islam, ai duhet të përballonte kundërshtimin e gjithë familjes, të cilët e ngacmonin në lloj mënyrash. Djali i Amr bin Jumu'ut kishte pranuar Islamin para tij. Hazrat Amr bin Jumu' ishte një dyetar. Kur nuk gjetin ndonjë mënyrë për t'i dhënë mesazhin e Islamit babait të tij, djali mori idhurin e zbukuruar të babait dhe e hodhi në gropën e mbeturinës. Amr bin Jumu' e kërkoi gjithkund dhe më në fund e gjeti në mbeturinë. Ai u bë si i gjendosur dhe lajmëroi që do të dënonte ashpër çdo që kishte bërë këtë mëkat me idhurin e tij. Çdo ditë djali merrte idhurin dhe hidhte përjashta në mbeturinë, kurse babai e gjente dhe e sillte prapë në shtëpi. Një ditë Amru e pastroi mirë idhullin, e zbukuroi dhe vuri shpat për bëriti. Pastaj u drejtua idhullit dhe tha: "Unë nuk di se kush po sillet me ty në këtë mënyrë. Prandaj po të lë shpatën time këtu, tani mbroj veten."
Ditën tjetër, idhulli ishte zhdukur prapë nga vendi. Kur e kërkoi, e gjeti të varur në qafën e një qeni të ngordhur. Kjo e nxiti Amrun të reflektonte se ky idhull që e konsideronte si perëndi, nëse nuk e mbronte dot as veten, edhe pse kishte shpatë me vete, si mund ta mbronte atë? Kështu ai ju drejtua idhullit dhe tha, po të ishe Zoti i vërtet, nuk do të kishe përfunduar kështu në qafën e një qeni. Prandaj e madhroi Allahun e madhërisëm dhe të lartësuar, i cili furnizon krijesën e tij dhe gjykon me drejtësi midis tyre. Amru ishte i fundit që përqafoi Islamin në radhat e ansarve, pra ishte i fundit i cili kishte pranuar Islamin nga ana e ansarve. Dhe mshuria e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam me sahabët e tij dhe lidhja e tyre e sinqertë me Allahun përmes ndikimit shpirtëror të profetit sallallahu alaihi wasallam tregon pozitën dhe nivelin shpirtëror të sahabëve. Hazrat Abi bin Ka'ab radhiyallahu anhu shquhe për lidhjen e tij me Zotin. Imam Buhariu rahimullah aleh ka shënuar një hadith në përmbledhjen e tij që tregon se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që Allahu më ka porositur që të recitoj Kur'anin. Pra i kishte thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, i kishte thënë Abi bin Ka'bit që Zoti i ka porositur për të recituar Kur'anin. Hazrat Abi bin Ka'ab radhiyallahu anhu pyeti me habi, a ju ka thënë Allahu, Zoti i gjithësisë, duke përmendur emrin tim, që të më recitoni Kur'anin? I dërguari sallallahu alaihi wasallam tha, po. Zoti më ka përmendur emrin tënd. Abi bin Ka'ab radhiyallahu anhu i pushtuar nga ndjenjat e fuqishme, nisi të qaj. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i recitoi surën Al-Bayyina. Njëherë dikush e pyeti Abi bin Ka'bin se si kishte ndjerë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha këto fjalë. Ai ishte i lumtur duke dëgjuar fjalët e tij. Ai u përgjigj se derisa Allahu na ka porositur për të ngazuluar duke parë mëshirën dhe mirësinë e tij, prandaj si të mos gëzohesha. Abi bin Ka'bi radhiyallahu anhu kishte njohuri të gjerë rreth botkuptimit të Kuranit. Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pyeti se cili është ajeti më madhështor i Kuranit. Abi bin Ka'bi radhiyallahu anhu fillimisht u shpreh që Zoti dhe i dërguari i tij din më së miri. Por kur profeti sallallahu alaihi wasallam e kërkoi me ngulm, ai u përgjigj se është ajeti i Kursiut. Profeti sallallahu alaihi wasallam shprehu kënaqësinë e tij dhe tha, o Abi, Allahu ta bekoft dijen. Me të vërtet, ajeti i Kursiut është ajeti më madhështor i Kuranit. Sipas një transmetimi, në Ramazanin e fundit të jetës së tij, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përfundoi leximin e Kuranit me Abi bin Ka'bin. Sipas porosisë së Umerit radhiyallahu anhu, ai u mësonte Kuranin të tjerëve dhe u shpjegonte tefsirin e tij, kuptimin e tij. Këta ishin sahabë të shkëlqyer të profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilët përparuan në mënyrë graduale dhe përfundimisht arritën në pozitën më të lartë. Mesiu i premtuar selam ka shkruar në një vend që zhvillimi gjithmonë bëhet në mënyrë graduale, pra duhen kaluar disa faza për të arritur përparimin e vërtet. Ai ka thënë që zhvillimi gjithmonë bëhet në mënyrë graduale, prandaj edhe sahabët kaluan fazat e zhvillimit shkallë.
I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam donte t'i shikonte ata në shkallën më të lartë të zhvillimit. Por kjo lartësi, pra kjo shkallë, varet në një kohë të caktuar. Pra duhet të kalonin fazat e zhvillimit derisa të arrinin në këtë pikë. Dhe ata përfundimisht arritën atë që nuk kishin imagjinuar të tjerët, pra arritën atë lartësi shpirtërore dhe morale që nuk kishin imagjinuar të tjerët para tyre. Hazret Mesih premtullahi selam përshkruan gjendjen e sahabëve me këto fjalë. Ai shkruan: nëse vështrojmë gjendjen e sahabëve, I gjejmë njerëz të thjeshtë e të dëlirë. Shpirti I tyre ishte I pastër si një enë e kristalt, së cilës janë hequr njollat. Zemrat e tyre rezatojnë dritën e fjalës së Zotit, ndërsa brendësia e shëndritshme është e kthjellët nga ndrushku I hipokrizisë. Zemrat e tyre rezatojnë dritën e fjalës së Zotit, ndërsa brendësia e shëndritshme është e kthjellët nga ndrushku I hipokrizisë. Ata ishin mishërim I fjalëve kuranore, qad aflaha man zakkaha, domethënë ai që e pastroi shpirtin ka fituar. Ata manifestuan shembullin më të shkëlqyeshëm të sinqeritetit. Ata nuk hoqën dorë vetëm nga zotëria dhe adhurimi I krijesës, por u ishte ftohur dhe dashuria e kësaj bote. Ata tashmë e shikonin Zotin dhe ndiqnin rrugën e Tij me aq shumë zell, sikur secili prej tyre ishte Ibrahim. Nëse I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam I ngjante trupit, sahabët e tij ishin gjymtyr. Allahu na mundësoft të kuptojmë ashtu siç duhet pozitën e sahabëve dhe duke përvetësuar shembujt e tyre të shtojmë dëlirësinë dhe besnikërinë tonë. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر